Mi shiku me emna, edhe si kam fillu. Kampanjën Argentina është nivel tjetër. Po që as me kepin e gjelbërt, as me Egjiptin nuk e kanë lujt në stilin e kampionit. E vetmja skuadër që ka lujt stilin e kampionit krej kohën o kon O Franca. Franca. Absolutisht. Edhe unë këtu e shoh një që mund me ndodh një befasi, sepse Zvicrant kanë deklaru edhe para Kupës Botës se kanë një skuadër që mund me bo çudina, këta edhe deri këtu kanë bo punë shumë të mirë, edhe me thonë drejtën, meri gjithë këta lojtarët, do me thonë këtu vetëm një lojtar është që e bo diferencën, vetëm Messi. Këta lojtarë tjerë, mi krahasu Argentinë dhe Zvicrën, janë krejt njëjtit nivel. Do me thonë, nuk ka dikush tjetër që e bo diferencën. Te Zvicra. Absolut, do me thonë, këtu vetëm Messi është ai që E Argentina. Vetëm Messi është ai që e bë diferencën për 222 futbollistave që i kemi te Zvicra dhe te.